Sekret e mjeshtërie me autore gazetarin Alma Milli dhe fotografin Aldo Bonata ka bërë bashk 15 artizan nga gjithë Shqipëria në një botim. Sekret e mjeshtërie lindi si një nxitje e Ministrisë së Kulturës. Ka qenë gjithmonë fokusi i saj tek njerëzit e thjeshtë, tek ata njerëz që janë pas kuintash, që punojnë shumë që të tjerë dalin mirë, qoftë në skenë apo kudo tjetër. Përgjithsisht janë profesione apo zanate që po vinë dhe po të kurren. Kinomekaniku Theodor Ziu, drugdhënësi Yusuf Skënderi dhe garderobierja Koralba Prifti rrëfejnë sekretet e zanateve të tyre. Kam pinjolli i fundit i familjes Skënderi që merrem me këtë punë. E kam deklaruar që jam i vetmi në Shqipëri, në Ballkan dhe në Evropë me këtë stil pune që bëj unë. Në drut dominojnë këto cigarishtet për të pirë duhan. Mbajt se stilo larmë sa shkam futur unë, lulla artistike për puro, pelivan që lujnë fëmijët. Disa artikuj në shandan që i riri. Qunga coca maleve, qakqir, jelek, kostume pa fund, pa fund, që nuk i numëroj dot. Shumë që ato të tëra ti prekësht kanë atë, kanë një mesaj brënda, kanë një histori. Kur bëra kënë mekanik, punova në gjithë kënë më Tiranës, kush 3 vjetë, kush 6 vjetë, gjithse e kanë 53 vjetë. Firma kontrolloheshin një njërë në studio, pas ta vinit e ne, një kopi. Kështu që filmat nuk gjyroheshin si që vinit nga jashtë. Do prishnin pjesët që nuk doheshin të filmave. Gjatë promovimit të botimit, Ministre e Kulturës Elva Margariti u shpre se këtë projekt lindi si nevoj për të qenë pranë së fjeshtës. Ndërsa drugdhënësi, Yusuf Skënderi, rrëfen se Tirana është i vetmi kryeqytet në botë pa muze etnografik. Ky është një cikël që nisi në një moment për të bënë theksin mbi njerëzit e thjeshtë dhe pandemia akoma më tepër na forcoi idenë që kishim bërë gjën e duhur. Përveç Tiranës, jeni pa në një qytet që s'ka muze etnografik? Turpi më i madh. Edhe i lutem Zotin dhon shnetë se do më bëj diçka të tillë për këtë muze etnografik për Tiranën. Botimi i sekretit të mjeshtërisë u mbështet nga Ministria e Kulturës.